Punë të mbarë, o Zëmër. Ek, mos u bëj merak. Dai ragazzi! Per favore ragazzi, muovetevi! Su! Muovetevi! Sbrigatevi, dai! Tutti i giorni la stessa storia, eh? Dai, dai! Su, su! Qa ditë e sot? E di ka parave, aty mori mendja. O Abbas. Abbas! Po vdes. Nuk vdes, mos ki frikë. Vaj, kështu kemi vdekur të gjitha. Jepi, hajde, jepi. Edhe një qiko, Xhan. Edhe një qiko zemër. Andiamo giù. Edhe një qiko, Xhan. Edhe një qiko, Nuse. Shtangohu me Xhan, shtangohu. Jepi edhe pak o bi. Po vjen. Mashallah, mashallah. Djal. Nuse. Djal. Abbas o bir. Djal. O pasha i nënës. Eja u tënë të jetë. Shtëpinë tonë, mbi u karafili, djali një bukur, ylli këputuro. Dëgjoni këtu, o, gjitone! Si hariq në shtëpinë tonë. Ka dënë moj! Ka dënë moj motër! He, moj maro, qëfar ka përbaki? Shkini! Punën tonë kemi, bëm djalin, atë kemi. Djal? T'juroj djali. Të lumt goja e zum fidhin, ta marrësh gjithë bota. Shëndet edhe jetë, shqyqyr që ju shpëtoj e madhja. Fute mirë dreqin, thash. Nasa këtove. Siete venuti giù con la piena, oddio.
Forza ragazzi! Su! Sta per arrivare Giorgio! Con i soldi! Vëllezër, Su! po vim parat. Për ato para po në kullojnë ndjerë në luk të bëtës. Izio për këtë jetë izio. E lasë fshatin e shkretë izio. E lasë fshatin e shkretë izio. Abbas! Abbas! Që të rojë djali? Vere me djali, more djali. Jo temë, tu në gjithë shatën. Hajde me jetë dhe shëndet. Më mori malli o sokol. Pe idej, keni marrë parat, po për një qejf. Kështu bëjmë edhe në Amerikë. Ditën që marrim parat, pim edhe bëhemi tap. Ka vej se bet. Abazi është bërë me djalë. Bardhosh, mushi amerikan. Për djalin tënd do ta pim me kënaqësi. Gëzofshim edhe ndasmën tonë. Nuk e kam vendosur akoma. Vendose. Kur të vjerën tjetër? Atëherë edhe gjadeja duhet mbaruar edhe manuse në veturje me mushk. Abas, djalit të rroj. Me jetë e me fat. Shëndet të gjithëve. Ka punë, ka para. Ka para, ka qejf, ka gjithë të mirat. Kur rrugat përfundoj, para e do shtohet. Se do shtohet puna. Do lëvizin njerëzit, mallrat. Apo jo? Do vi gazeta. Njerëzit do marrin vesh ç'bëhet në botë. Se këtu në mes të maleve, për një luftë merret vesh kur ajo ka mbaruar. Zhvillimi i krajinës tani do bëhet me shpejtësinë e makinës, jo me vrapin e gomarit. Të lumt goja morë zotni servet. Mire më mirë do të bëhet Shqipnia. Se ka në krye një burr deli burr, mretin, që po i bën këto punë të mëdha. Ta pim një shnet për mretin. Roft mretin. Atje në Amerikë ne nuk pim për shëndetin e presidentit, zoti kryetari i komunës. Paguajmë taksat. Zbatojmë ligjet e shikojmë punën tonë. Po këtu nuk jenë në Amerikë, morë zotni servet. Këtu jenë në Shqipni. E në Shqipni e kem zakon që për çdo zjafet ta ngrejmë një dolli për mretin. Të rroj mreti. Roj mreti. E po, me që mbreti nuk është president dhe Shqipëria nuk është Amerikë, roft mbreti atë. Ashtu ne. Avash se po mekesh. Mirë rruga e makinës. Po me rrugën e Allahut, si do bëhet? Përse e ke fjallën, Hoxha Efendi? Po ja, rruga e makinës do të sjellë të mira.
po do sjellë edhe të liga. E keni bërë re që fshati s'është më i pari. Njerëzit janë marosur pas rrugës makines edhe kanë harruar rrugën e Allahut. Nuk virë më në xhami. Ua falë Allahu, Hoxha Efendi, se nuk u del koha. Ropaten për të nxjerrë lekun se kanë fëmijë për të rritur. Kanë halle. Jo, po të duan e gjejnë kohën, si që gjejnë edhe për punë të tjera. Fshati është e gërsuar. Njerëzit janë bërë tamaqar, ziliqar, janë shtuar grindjet, rrahjet, veset. Ja, ju këtu. E keni shtuar akin. Me sebeb edhe pa sebeb. E po, nuk bën kështu që muslimani mirë. Sot kemi gëzim, Hoxha Efendi. Na takon. Një gotë verë dhe ty nuk të bën keq. To për e staf, kurva. Se? Nipi prifti të pilurit je. Gjyshi ju t'i rëmbeu prifti të bijën dhe u martua me ty. Ka dhe këngë kjo histori. Të rëmbeu firari, mu i ka urke bukur. Pishe Selvi, a i trimi dukur. Qafir. Pastaj, dhe xhamia jonë kish ka qënë. Shiko me kujdes, atje ku ka rënë suvaja, kanë zirë kokën apostull. Allahu Ekber, ai atje lartë, do të më marë hakun. Po mjerë fëmijë tani që kanë një mësues qafir si ti. Me këtë këngë ju lash, me këtë këngë ju gjeta. Nuk ka dalë në një këngë e re për Sevdan këto vite që ka munguar unë. Vrasje për punë Sevdaje ka kohë që nuk ka patur në këto anë. Pa vrasje nuk ka këngë, dashuria. Ka, si s'ka. Po historia e Gjemiles është me vrasje. Hataja e madhe e bën dhe këngën të madhe. E vran, pastaj ngritën këngë. Këngën nuk e ngre ai që e vret, po ai që lëndohet shpirti. Por po nga ka qenë kjo Gjemile? Nga vendi që i këndohet kënga. Tani të gjitha fshatrat e krahinës thonë ka qenë nga fshati ynë. Ka qenë e bukur. Kështu thot kënga. Nga zemade, ha? Edhe këtë e thot. Gruaja pa nazë si gjella pa krip. Që do... E vran të gjorën. E vran. Në ferë shpirti ati që e vran. Gjemiles i ndrit shpirti në parajs. Ta ngrem një në kujtim të Gjemiles bukur. Po, mërë. Dhe ja këndofshim brez pas brez. Unë pi për një lavire. Ja dhe një burr në musjar. Nuk është burr, është djallë akoma. Po s'ka faj. Nuk ka di lezeti nazë të Gjemiles. Të roj kujtimi i Gjemiles dëshmore së madhe të dashurisë. Të roj. Brum! Ja të pute, ja të vras. Ja të me se vrama, por mi tăra se degeaba, un vedeti me se vrama, por mi tăra se degeaba. Una nubă ne te me vrama, una tane me deha, una nubă ne te me vrama, una tane me deha. Canım Cemil. O canım Cemil. O canım Cemile. Muto Cemile.
Se që më linde djallët, ka shumë koqës. Servet, bën mirë që këtë ratë të fejohesh. Dhe kur të vish herën tjetër, martohu dhe bëj një dasëm që ta mbajmë në fshati. Do martohem kur të bëhem 50 vjeç. Sa? 50 vjeç. Pa dëgjoni. Serveti thot se do martohem kur të bëhem 50 vjeç. Jo, po kur të bëhet gjys, ta ka për fëmijët apo turë. Sa merak kini ti martoni njerëzit, ë? Ti bëni si veten tuaj. A e dini ku punojnë në Amerikë? Në Steel Country Club të Bostonit, ku mlidhen milionerët e hekurit dhe të qelikut. Nuk hyn dokush do aty. Mermer e florin nga doqet e edhërsyt. U shërbej femrave më të bukura të Bostonit, që janë supe dhe lërë zbuluar, e të dehin me ato erërat e mira. Ju më thoni, martohu, futun në qitenet e Gjigjos dhe të ky kato gjibardoshit. Të lësin e manë. Boksi. Po s'kini faj. Ku ta dini ju që është sinemaja? Që është Charlie, Buster Keatoni, që të bëjnë të vitesh gazit me karagjozllëqet e tyre. Po Jack Dempsey, e dini kush është? Nuk e dini. Është boksier. Grushtaxhi. Champion. Më i fortë i botës. Që mënde dynjaja pas tyre. E për hë, do bë qejf. Se ka shumë lezete Amerika. Martesa le të pres. Fëmi nuk kam ndërmend të bëj. Dua të rroj si pasha e të vdes si pasha. Martohu e bëj fëmijë se ka thënë Zoti. E ke gabim. Zoti ka bërë meshkuj dhe femra, jo burrë grua. Po ku ta dini ju, se ju veç grave tuaja nuk keni parë femër tjetër. E unë? Nuk numërohen. Kam nime me mendje, zotni Servet. Na ke bën një leksion i moraliteti që do ta fyen të cilin do që do ta negjonte. A kështu mendojnë gjithë njerëzit atje në Amerikë? Jo, zoti kryetar. Kështu mendoj unë. Edhe ca të tjerë si puna ime që kanë dy pare mendës. Servet, e vendosa, do vi me ty në Amerikë. Aman, ore, të ngopem edhe unë njerë në fëmër, se tiqja, ore, tiqja. Mbyllë gojnë e të pësës se të erdha ty. Që e frutet e parat lecionit tuaj, zotni Servet? Se mos i ka me gjithmonë ato i thotë, zoti kryetar. Unë kënaqem se Serveti i thotë gjëra të shjeta. Ha, bardosh. Ne bëjmë shakan, ti merr paran, ë? Ma bore nga goja. Allah aşkına. Gotën e kam bosh. Do ta mbush as do ta mbush varet. Do ta shohim pastaj. Të gjithëve ju kam miq dhe më gëzuat sonte sa s'ka. Djali që më leu dhe i s'ja kam parë akoma surat, e do një emër. Dhe një burr që t'i marr flokët. Servet. Të dua kumbar. Meri flokët djalit tim. Mos ja prish. Pra hajnë në qoftë. Hajde, bushi bardosh, bushi. Të lumë Servet. Doli bukurosja, doli. Si e me kjana doli, doli bukurosja, doli. Si e me kjana doli. Hajde me jetë dhe shëndet. Të narroj djali o birë. I qera se shokët. I qera se Gjigjo. Argjolla. Mirë bërë. Ashtu bëri edhe qafthyri i ytat ku leve ti. Eja. Eja të shojsh të të birë të të shoqe. E bëre kapetanin.
bëre qefin. Tani jemi dy meshkuj në këtë shtëpi, ti edhe unë. Kam shumë gjëra në kokë birë. Mashtove kurajën dhe jeta nuk më trëmbë. Do vi dita që shtëpisë tonë t'i kthehet nami që ka patur. Ti do e kthesh. Nipi i Gjonit dhe stërnipi i lekës. Gjigjo, ashtu do ja vënë dhe emrin. Gjolek. Ashtu ja dhe. Gjolek. Gjolek, po. Djali Arbazit, ama. Do të puth qik qeqo aty tani që flë e s'kupton gjë. E mos prit nga unë të puthura i argavitje se s'janë punë për burra ato. Po ka kush e puth që u puth në neja. Dalet e të puth dhe ty o biri. Mu bërë pa. Nuse të më rash e porafsh. Ma mu shtëpin me fëmijë. Se jam e djegur e përvëluar për njëre sopi. Mire ke, Gjigjo. 2, 3, 4. Djemë të gjithë. Duhet të bëjmë shumë. Që bashkë me miqe me shok të më këmbemi prapë, që botat na kenë zilin. Ashtu, Pjer, ashtu. Ç'pate, Gjigjo? Më kujtua ytat. Që i ku aqiri lumë madhe. Të rita me mundime të më dha. Dhe gëzoj se ja e lidhem fillin e këputër. E lidhëm, Gjigjo. E lidhëm. Ku mbarë bëra servetin. Ate të Amerikëse? Për hajrë në qoftë. Ta shtoj me rrethin e meqësisë, me njerëz që dine që kanë. Të kenë dhe emër të mirë biro. Kështu thoshte ytat. Jo gjëmë, jo gjëmë. Jo vëzëm. Me jetë e në fatë. Faleminderit. Gjolek, ngreu. Ngreu djeli babës. Ngreu. E mos më shtërmëra shutorit. Hajde uj, hajde. Hajde ajer. Këtë më japë shqitësot komerdare? Nuk kam. Të gjithë komerdare do në ju këtej maleve. Jepi nuk e, duke djeli mirë. Po nuk kam. Redzoj, që? Je në shanë? S'kam lastishe. Po nga je? Nga fshati këtu sipër. Që jemi patriot, hajde këtu. Kujtet? I Abazikës. Gjoleka. Djali Abazit, e? Oh my God! Sa që nga rritur më në mirë. Unë jam kumbara që të ka marrë flokët. Si është Abazi? Mirë. Po nëna? Mirë. Po nëna ja plak. Ka vdeku. Oh, më vjen keq. Si ikën koha, a? Po jepi një copë kamardare, se e kam si djalin tim. Na,
Merë. Merë. Po shkolla? Në mbarova vjetë. Po që bënë me se merësh? Me punë, shtë jetë. Kur i del punë që shkënë me bakti. Vëllezër, motra? Kam edhe 2 motra. Na mere. Faleminderit. Mirupafsh. Mirupafsh. Do këndoj bagëtin që mbani ju e ushqen. Erdi kumbari, erdi. E mbajti fjallin qera ta i pruri. Nis ka më do t'i shojmë edhe në tjerë, vetëm atat në shojnë. Na u bën gregjikajt me gjylbi. Kishtë akuar të burimi më tha. Aha, e pesa i kish baullet? E pash dhe e peshova në krasë, bashkë e shpum në shtëpi. Ma dha kumbari. Peshoj edhe unë një qik? Vetëm një qik. Të digjosh kumbarin të mësosh nga i se ka pare di shumë buri botës. $1 yti. Edhe 10.000 të bëjnë 11. Qeqo, si t'i afron gjërat, t'i bie mu këtu. Do t'i varë në gosht edhe nuk guxon njëri ti nga spalenti me. Po djeta jo punë qeqo. Mos nisim kujen, nuk e besoj. Po bëhet viti nga vdekja. Kur të shojnë këto, ma usu shqetësoj, jemi bashkë. Kuraju, bëni kuraju. Jo rrit në gëzimi o thepshim. Si ndodhi fatkeqësia, po kemi shkruar. U këput krau i Vinçit edhe e zuri poshtë fatësi. Gjëra që ndodhin në Amerikë. Në lajmëruan edhe u mblodhëm gjithë patriotët edhe zakonet I bëm 1-1. Morëm edhe hoxh, një shqiptar nga Siria. Vendin ku e varrosëm e keni të shnuar. O, kurbet I zi. Më more djalin e ri, djalin trim, djalin Flori. O dil ma tam. Kështu që shkruar. Të roni vetë. Të roj djali e gjithë të afërmit. Faleminderit o njerëz të mirë. Që na u gjendët në të gjëm që na gjeti. Këto janë ato pak gjërat ti që menduam t'u asjep. Edhe këto janë parat që kishte mbledhur Lum Madhi. Edhe parat që nxori firma. Brenda është edhe dokumenti. Të kishim një varr të paktën. Për të mira. Se si thash, sa të mushet viti shi fatin se është e re, po ajo nuk do. Këtu kam futur këmbët, këtu do të destut. Do rrit djalin, do ta martoj. Hajde, ik. Të merë mali për shkollën, në? Për shokët më shumë. Po më merë edhe për shkollën.
Si i thonë në Amerikan që shkollës? School. Po, qiellit? Sky. Po, kumarit? Godfather. Godfather. Pra, ti e godfatheri im. Unë jam. Po, më thuaj edhe një sharje. Shari? Që të shari? Ashtu kot. Shit. E çdo më thënë? Bike. Rat, e jeti pari. Dy gisht në ndjesh. Ku të vemi, more amon? Ku të vemi? Në nëzit jetën o njerës të miqë. Ku të vemi? Ku të mbytemi e të ikim e të shpëtojmë. Pos në lap njere hatur e palo njerës. Të kemi bërë, më. Shke që na bie në qafë. Ashtu ju pausha. Love prapo palo grua. Unë palo grua. Hajde, hajde. E para duhet me remetuar të qatia, se pikon në shumë vende. Do duhet ndrasa dhe tjegulla për atë. Dritarit e plotësojnë me gjama e mentesha, e të lyen me bojvaj. Kapakët duhet bërë të rinj. Të bëjnë ato suvatime që thamë, të lyet me gëlqere, 5 bango të reja, porta duhet bërë re, dhe të mbetemi me kaq që mos të rëndojmë. Arrave drasat e zeza. Në rregull. Bisedoni me usallarët, më thuaj llogarinë dhe ti bëjmë të gjithë. Do të uroj gjithë fshati. Boft shëndet, Marbi. A do bëhemi si botë? I bëre për të më rënqenit. Ja, do t'i bëj. Gjolek, ngreu. Ngreu djali babës. Mos më shtërmëra shuturinët. Mos ma përgëdhel, dëgjon? E po fëmi është, me zi del gjume. Është burr, urit. Ja, apo si e burr, fol. Ja. Ashtu djali babës. Mëngjes për mëngjes ky avaz.
Do t'i kullosësh te lugu I Zisës dhe mos kulturistës bresën gjate. Mire? Yes, qëqa. Si the? Yes, Amerikanë që do të thotë po. No do të thotë jo. Puna mbarë. Mbarë paqë. Ja edhe pak edhe do e mbyllë. Digjet mira base dua gëlqere jo gurë, Mos ki merak, nuk është kamina e parë. Asaj gëlqere për kumbari. Po që kemi? Na thuaj në një gjithë. Ty që lexoni gazeta, qoqmerni vesh. Do bëhet as do bëhet lufta. Si tua doj puna të mëdhenjve të kësaj bote. Po ty pse të intereson kjo punë e luftës? Se më ke pyetur edhe herë tjetër. Po mos na vjen lufta këndeja I zi. Tani që punon dhe Gjadeja do vinë me tanke, me topa. Lumë si ne. Po ti që thua? Gjermani si për luftë ka mendjen. Ka edhe I natin e luftës parë. Do matet mirë? Se ka Ingilterë, ka Amerikë. Amerika shumë larg. Sa do të qëllosh me gur nga larg, nuk bën dot zarar. Më kënaqë Abbas. Luftën e bën dhe fiton paraja. Amerika ka para. Këtu edhe mund të kesh të drejtë, se janë e për Amerikën po punojnë. Se ti I copë e Amerikës janë. Që ta kuptosh ti ç'është Amerika, po të them vetëm kaq. Sikur Amerika të derdhi qumshtin e një dite, Shqipërinë e mbyt. Edhe kur e mbyt me qumësht, merre me mënd me të tjerët. Si shumë e madhe kjo që the. Meri kuptimin, o Abbas. Amerika po e derdhi xhepanin e saj mbi Gjermanin, I nxjerr ujë të zi. Nejse. Gëlqeria tu dojgj. Shtëpinë do ta merre me toshe, do ta shtosh. Këtë radhë nuk e ku vete. Do martohesh. Nusën e ke gjetur? Apo të mblidhet fshatit e gjetur? A gjen. Po para nuk u jap. Po që ditësh, Kujton se kam lehtitur. S'ke faj qeni di. Amerikan që është dog. Baron, mos luaj nga dhënë, vajta dhe erdha unë. Na dhe këto. Çfarë ti kjo e bekuar? Do ta rregullojmë. Do presim. Ne s'presim në shtëpi të këmbët. Jo, nuk vanohemi, ujë do t'i hedhin.
Si ke emrin, no? Gjolek Gjikaj. Të pëlqen era naftës, ë? Aha. Bo, që kanë bërë. Ti mbledhim të rëzë e gardit atje për tej. Hidhu ma ta në foli Abazit vjetë i shove, e kaminat për poshtë do tjetë. Hidhu ma ta në foli. Bërru martë, drejkju martë. Të vitë shove të dëmin. Baron! Baron! O, moro! E alar se do qequa. Të preta resi për me sa shtu e ka një punë. Mirë, more, mirë. Djali Averit, e marrë me mund përse më do. Ka mërë gjolek. Zamet, më lërë mushkën në shtëpi se po i bje shkurt. Ika, mos ki merë. Aman Gjaver, më lësho dhëndë. Më lësho dhëndë si do më vratë që do më vdesë në dro. Si të lëshoj, more? Shi që kanë bërë? Kush e paguan dëmin? Aman Gjaver, të paguaj unë, vitëm që do më se marrë vesh. Të vi keq për mua. Aman Gjaver. E se do e paguash me pordhë? Brethe i lëdhën pasot e mua duhet të vi keq. Të martë, drejki të martë. Ziri jashtë. Më shpëtove, rrofsh. Hajde, Abbas, hajde. Javer, qumë grise. Mirë, more, mirë. Të mundova kot deri këtu për i gjë. Dize, kanë bërë dëm të madhë. Po fëmija dërzi s'mund t'a bëjnë punën si na. I kishin ikur 3 koke e ishin futur brenda. Hiç gjë thuj. Të shoh dëmin. Po hiç gjë të thash. Të mundova kot, unë nxitova. Ashtu qoftë. Nëse faleminderit. Natën e mirë. Natën e mirë. Abbas. Djalin mos e nga. Falja se do më ngelet qefi. Pa. Zbrita në gjate, makina, kot, vend, vrap e vrap, kjo hiq. Porosit e mia I hodhe në hale. Thuaj me gojën tënde. Porosit e tua I hodha në hale. Më fort! Porosit e tua I hodha në hale. Ashtë. Tani caktoj e vetë dënimin. Më lër pa buk. Më rrim me thupër, po mos më ullë të mbathë. Po s'gjenë dënim për vete, se si e burë. Je shurë. Ecë për parë. Ecë! Mani që që në të dhe. Që? Lulu. Duart.
Aman në Qeqo. Aman se s'bëjmë. Natën e mirë. Po djali, ku është? Milë dhëndë. Po ku është djali? Që ke bërë djalit? Mos më nevrikos dhe ti se do të marrë drejqi. Milë dhëndë. Do dalë të kërkoj djalin. Ku është djalje? Që ma bëre djalin? Po fol mora man! Meru me punët e tua. Qeqo! Qeqo! Amano, Qeqo! Është djali Abazit. Ose është grimisur avrar. Na. Nga zëri nuk më duket se i dhëm gjë. Them se ka frikë. Do ta ke dënuar jati. Aleme! O, Aleme! O, mo jo! Qoleka është ai që thërret, apo më duket mua? Ai është ai. Kërkon kjatin, e? Po ku është Abazi? Atje janë bashk. Do një mësim të mirë vë Abazi. Thuaj Bardoshit Fener e Dorës. Do vi dhe unë, në? Jo, jo. Se ke ku marë. Ma lërë. Soj qullë, soj qullë. Juleko! Juleko! Do kesh bërë faj? Kam bërë. Edhe mua më kanë lidhur te pema kur isha i vogël, po jo kaq larg. Pemani shtëpisë. Pa dalë. Jo, mos më zgjidh. Unë thera Qeqon. Po ku më ka Qeqon? Ai më lidhi, ai do më zgjidhi. Po ti tu ndë fshatim. Thera Qeqon. Po mirë, të liroj pak. As të më lirosh. E dreqo punë. Po ne çdo bëjmë këtu, dorim? Ik zotrote. E dreqo punë. Mos qaj të keqen Qequa. Gjoleka. Do të vi Gjoleka. Do të vi bashkë me Qeqon. Mos qaj. Pusho. Ashtu. Që bëhet? E ka lidhur i jati dhe nuk pranon që ta zgjidh. Të vi Qequa, thot. Ju ta të kaluetur nga fiqiri. Punë është kjo? Mos i shaj Qeqon. Punë e ti se shme me mua. Lere dreqin të ri, kur që nga puna kështu. E ja tiki. Ikni. Shiko, nuk do vemi as me mente Abazit dhe as me mente këti që ka lagur breket nga frika dhe tani na heq trimin. Mos kujto se nuk do. Jo, nuk nga dua, frika nuk e të jatit e ka. Nuk vi Qequa, s'kini punë. Pushon, ta deri orta ke. Me zorë mund bëjnë që do, për vete nuk dua, ja këtu do rinë, nuk lëviz. Qeqo, për kokën të dhe, më zgjidhe me zorë, ja leta thon vetë.
Dëgjuam që bërtiste, thamë se ç'ka ndodhur. Ai thëriste t'jatin, përzihet njëri në punën tuaj. Jo, ne nuk përzihemi në punët të tjerëve, po ky bërtiste nga pylli. Ku ta dinim ne që e kishe lidhur ti? Ato që ka bërtitur do ketë sap më vete. Nejse, të faleminderit. Javer, nesër dëmin do ta çmojmë, nuk dua borxhe. Dëgjoj Abbas. Nuk kam ç'dëgjoj, ashtu do rregulli. E po unë ankesa nuk kam. E ku nuk kam ankesa unë hidhu për pjetë. Mledh mendjen një cof fshat jemi. Thuaj qafën. Dini! Do t'ju shqie! I dhash me komardare, mutrit e mutit. Mos u anko se vjerën e ke të mirë. Të kisha të timen pa e shije. Nuk është e keqe, por nuk më ndihmon. Që kur vdiqi biri nuk del më jashtë shtëpisë. Në mua vjen të gjitha punët. Sigur ka vdekur vetëm djali i saj, jo dhe burri im. Djalë gjen, pa burrë gjen. Apo si edhe goxha pel. Fati im është vullosur me vull të zezë. O, më jo! Do të preson dhe gjithë natën. Elemoj, barove! Jo, vravajnë qik dorën. Dyrë do të kemë gjithë tapër. Kush je ti moj bushtër që bret natën? Do të të qej. Buri, do t'jeti fort. Si e lisi në shkëmbë. Frynë Murlani. Thyen e shkull gjithë pemët e tjera. A i qëndron. Shtu do t'jetë buri. To fjalë mi thoshim atë. E po t'i them edhe unë. Në, pinga filxhanin. Edhe 2 vjetë do të martoj qequa qera ta. Të bëhemi shtëpi e fort, me njerëz shumë, me mallë me gjë. Atëherë dhe njerëzit do na shohin me tjetër sy se bota nga kamjet gjykon. Pipra. Mere këtë, e shkoj e bëj një shenjë të qivurit atë madhit. Që të lashat të pyllit. Atë ditë më nxive faqen. Të dua trim, nisu. Ngreu jepi Indrit.
Më na pësov gjë djali të vemi të mbytemi. Pi, ta piv të dreqe në bark. Do të më desh, të më vësh një gjumë. Si jam nga ta dreqër unë që më fut gruaja në shishe. Shkoj e bëju gati e më prit në shtrojë. Na! Nisu për këtë thashe, mos prit kot aty! Prit shoh njerë. Gjurek, që bën aty? Dini që. Erdhe. Mos u trëmb, është Gjureka deri Abazit. Si është puna? Ka lugjetër të barët? Kështu thonë, po shi ka parë. Si është puna? Më ka dërguar Qeqo. Të shkoj të bëj një shenjë të varrit atë madhit. Ta shti natën? Të shkojmë bashkë. Po do më presë sa të shkoj të thuj Turin të Abazit. E lëm për nesër. Shkojmë flëm nga unë sot edhe me të zbardhur e mbarojmë të punë. Po pse do e mos do bëhet si të tatë? Hajde shkojmë flëm. Jo. Na, prit! E belanç me gjithë. Prit, ore! Këtu dedja me dhi, këtu nasa me qiri, këtu mbije, këtu qpi. Këtu dedja me dhi, këtu nasa me qiri, këtu ka një fije kasht, mere ti dhe i dhe jashtë. Këtu mpije, këtu shpi, këtu dedja me dhi, këtu nasa me qiri, këtu ka një fije kasht, mere ti dhe i dhe jashtë. Këtu mpije, këtu shpi, këtu dedja me dhi, këtu nasa me qiri, këtu ka një fije kasht, mere ti dhe i dhe jashtë. Shtëpia, vajte moj në dëmbora, fytyrë rumbulla ke dhe moj, gjësën nga kolona, fytyrë rumbulla ke dhe moj, gjësën nga kolona.
gjaka e qërqaf? Kur të rritesh do ta marrësh vesh. Kur të martohesh. Se është bërë me gjaka e qërqaf? Si të quajnë? Gjoleg. Kutova se të kishin therur. O që bani vogël. A ka thudha za këtej? Ka, po jo këtu. Sipër në maj. To ke njeri. Lezet i madh, ha? Ta provoj edhe unë njerë. Ha? Këtu nuk në shë njeri. Mje vjetë shtyrë. Hova! Kujdesa është plotë, ha? Dje isha në Vlorë. Të bleva një gjë dhe thash të vit të japë. E që është e gjë? Do të shosh. Bjerë në shtëpi. Do vi edhe në shtëpi. Unë e di pse nuk vjeme nga shtëpia. Ba më me qeqën për punën time. Që kisha për thënje kam thënë qeqës tëndë. Po a ishtë prind. A i vendosë. Po aleni e qeqës nuk më gjë. Ato që ke për të më dhënë bjerë në shtëpi. Bot kam parë. Po libra kam kënduar pak. Ti këndo libra, pastaj dil shi edhe botën. Merri. Mi zjodhi librashici. I thash i dua për një djalë dhe i fola për ty. E që farë në i the? Që i zgjuar, kurështar, i shkathët, trim, që të ka marrë flokët, edhe që sot ke ditëlindjen. E që se kam ditëlindjen? Me ditëlindje njerëzve u bën peshqesh. Të pyes qeqën njërë. Meri. Për t'i kënduar meri leje qeqës. Bëj si duesh. Mund t'i hedhësh edhe poshtë. Gjoleka.
Mos i kërko. Erdhëm vetë në shtëpi. Që i ke këto libra? Mi dha kumbari. Unë i thash që nuk i dua, po e mila dhe iku. E, që thonë këto libra që humben to? Historio që. Po të thua shti unë i hedhe dhe në zjarë. Me që pas kanë histori këndoj. Jepu edhe motrave. Që, le të thonë që të duam për ty, unë si ti do të bëhem. Pse, që thonë? Po ja, sikur ti e i sert. Po që pun nga në ta se që bënë që quaj me mua? Përzimin e në punët e të tjerve? Po kush flet për mua? Serveti? Si mendon ti? Të tjerë të duan më shumë se ai që të ka bërë kokën? Jo, që. Të përqej, unë jam i tatë. Serveti flokët ka marrë. Të ish njëri për sëmbari do ish martuar. Do kish da i fëmijët e ti. Po, nuk do të martohet. Nejse, ja dëgjojmë avazin. Të bëri një peshqesh. Faleminderit. Po djali im është i imi ama. Nuk është i servetit. Me zi të kam të vetëm. Nuk shitet baba për kumbar. Jo, që. Ka hyrë në shtëpinë e ti. Vetëm në obor dhe ajat. Mos hy. Nuk është serveti si ne. E ka prishur kurbeti. Kurbeti i prish njerëzit. Po hajde iku e shkoj unë zitova njëri, në kohë e bëra kumbar. Ma më shiko mirë në sy. Më jep fjalën që nuk do bësh më prapësira. Ta e po që. Po nuk di ti të lloj prapësit. Po të dëgjosh mua, jo servetin. Ti do të dëgjoj. Ç'më thuash ti do bëj? Ashtu bir. Hajde. Eja. Puna mbar. Marë paq. Pas ka ikur Maçoku? Që qojmë nuk është Maçok. Asu nuk jam i. Mirë, shaka bëra. E. Ku është Abazi? Në mulli. Kemi radhën e blojës. Që kemi? Hiq. Këndove librat? Aha. Të gjitha? Po ju tatë. Që nuk thot gjë për librat. Kur të shkoj në Vlorë, do të blej të tjera. Mirë. Po të japësh Qeqos. Ose të bjesh vetë në shtëpi. Shoj me bëjmë. Që keni ju të dy me njëri tjetërin? Që të kemi? Si thuaj? Ti dëgjoj Qeqon. A ishtë prind. Kur të rritesh do kuptosh më shumë. Nuk duhet që ti mbani mëri njëri tjetrit. Po Qeqon e ke pyetur për këtë punë? Jo. Pyet edhe atë njërë. Do t'i thuash Qeqonës s'kjerë tek unë? Pse? Se nuk isha nisur për këtu. Më kaloi rruga këtej dhe hyra. Po për ku ishe nisur që të kaloj rruga këtej nga sokaku ynë? Për një punë. Ç'punë? Mos u bëj gënjeshtar. Thuaj të vërtetën. Nuk jam. Unë dojë që ti me Qeqon të jeni miq, siç keni qenë. Ai më thotë të mos shkel në shtëpinë tënde. Ti e dhromuze për të dhe e shan. As nuk vini, as nuk vini. Nuk dëroni as duan. As muhabet me njëri tjetrin. Ti më thua që do të kuptosh kur të rritesh. Ai më thotë që do të kuptosh kur të rritesh. Po unë dojë që të kuptoj tani se dojë që ju të jeni miq. Mirë, mjaft, pusho. Hajde, lau të muslukun e pastaj gjejmë llafin. Jo, nuk dua dot një në shtëpi. Kemi kohë si më parë. Dole për para si me porosi. Hajër. Për Gjolekën e kam fjallën. I kështë dhënë ca libra. Për librat falemderit janë gjë e mirë. Dhurat për ditëlindjen. Si kemi zakon këto festa. Ti ke prush zakon e tjera ndaj nga ke qenë. Dëgjoj kumbar.
Mos ma ndill djalin në shtëpinë tënde. Ma ke çoroditur. Nuk kam djalë për Amerikë, prandaj mos m'ia prish mendin. Për tjerat nuk them gjë. Më thuaj që janë këto të tjerat se të llafos unë edhe për Amerikën. Flet keq për mua, më shan. Jo vetëm për punë të djalit. E si jam i sërës tënde, helbete, njeri egër. E do t'i mbirë më shumë se jati. Ku marë thiri mendjes. Disa veprimet tuat nuk janë për t'u lavdëruar. Nuk dërgohet fëmija natën në Varreza, se mund t'i pushoj zemra. E prandaj na e përcollë zotrote. I mora vesh të gjitha. Mos u përzjen në punët e shtëpisime. Po ta them në sy. Je njeri i egër, Abbas. Bagojen. Fol, që kërkon nga unë? Të më lësh djalin rahat. Nuk dua të më prishësh mendjen me dëngla për Amerikën. Nuk kam djalë për Amerikë. Djali është i imi, e dua për vete. Nuk ta jap djalin. E di unë, ti pretëritë dhe ca dhe ta nisësh. Si bëre me djalin Axhemit dhe Safai Umerit, që i nise për Amerikë. Nuk të shkon me mua. Djali është i imi. Nuk kam nisur njeri në Amerikë. Më kërkuan para borxhu dhash. Si të dhash edhe ty para dhe me përgëlqeren. Po ti nuk e ke aty. Je bërë ziliqar se mua djali më dëgjon, më respekton, ndërsa ty të ka frikë. Të gënjen mendja. Djalin e dua si shpirtin dhe ai më do njësoj, dhe do ta ruaj nga çdo lig. Mos ju afro djalit, këtë po të them, po të dal borxhit. Be dhe gëdhojzi. Ku ti thua këtë? Fuck you. E këtë pas ke mësuar në Amerika të bofsha perëndit. Turp për ne kush na sheh. Më qellove i pari. Ushave. Të thash të vërtetën. Do ma paguash. Me mua i ndave sapet, o kurvari qelbur. Si the? Atë që t'i qove. I dhe qëro u grevisu atje në Amerikë. Të pa ta thënë larg të hiqe dora. Se di që më kisha ardhur në vesh. Po t'i bëre sikur nuk kuptove. Luajt e budallan. E po thash, janë fjalë. Merri. Besoj se e kuptove. Regjat e nisën e imen të kijati. Ty të paralemrojnë. Se do të presin hundën a veshët. Një shenjë do të ta bëjnë. Që bota të tregoj me gisht për turpin që i bëre. Do më rojnë bëth. Deri trimërit. Shtëpisën e imesi ta kon të vrasë të dyve. Ty dhe atë. Vrarë? Mos e kanë vrarë? Jo. Je i sigurt? Jam. O, sot. Të presin veshët, e? Hundët. Kokën. Pse? Pse? Se fjete me një grua të veje, me dëshirën e saj, krimi madhë, u përmbys bota. Njerëz të egër, ju marrë të djalli, ju marrë të gjithve. Demni ju, demni ju! Po fajnë e kam vetë. Çku desh ju ktheva? Malli për atë dheun. Dëshira për përparim. Të dash paratë me remetohë shkollën. Ty t'i dash. Të zhvillohemi, të bëhemi si bota. Një mut. Në këto më tjerë nuk vjen e rashtet. Qetëso. Kam ardhur që ta shuajmë të sherë. Është sherë që kërkon kokë. O kokë. Martesa bejnë e imen e mbyll davan. Martesa? Dëgjoj këtu. Ca vite më parë do t'ju kishin vrarë pa ju lajmëruar. Ja këtu. Te ky shtrat. Kjo ide është një përparim. I bukur përparim. Nuk ulitem kollaju. Jem qytetar amerikan. Më mbron ligji dhe më bësh nder. Të lajmërosh ambasadën amerikane për rrezikun që më kanoset. Nuk pierd njeri për ambasadë këtu. As nuk e din se çdo të thot ambasadë. Do iki. Sonte do iki. Ti kanë zënë të gjitha shtigjet. Shtigjet? Armë kam edhe unë. Edhe dica marifete më shumë se këta ignorant. Leri Trimërit. Thiri mendjes. Po ja shpëtove, zotrote. Ne i men do t'a vrasin. Do t'a vrasin, kupton? Do të ngrihet kënga e ne i mes.
Një tjetër dëshmore e madhe se vdas. Servet. Kriminell nuk bëm dot. Charlie, lucky you. Për to që ndash sa herë të do bësa. Këtu të presin veshët, ondën, kokën. Mirë. Vetëm dasëm nuk bëj. Ajo do rrinë në shtëpinë e saj. Këtu do vijë ditën, jo ditën. Natën para nisjes. Do presin. Do shta një muaj. Duhet i shes të gjitha me shtëpi e ka të ndi. Kjelburi? Hello, guys. Look what's going on in my glorious country. Ha? Si thua? Ej. Do të ngasush pak? Mirë. Kape timonin. Djathas. Ashtë. Mirë. Ku bërë shofer më në qërra ta? Të pëlqenë, Nuk më letë që e zi. Me lërë mua të një. Po! Baje! Qequa! Mirë mbrëma. Qoj të vëndit është? Zeza o djallë, si do të vej ky hallë. Gjulek. Qeqo, vafshë ardhë shëndosh. Jo, sytë e veshët këtu I kam lënë. Mora vesh? Mora, Qeqo, mora.
Bledhe një komër për dashin tim. E di veç do të bleju. Harova gjë? Jo. Nesër ndarë kem këtu. Mush. Baron, rrik tua, mos luaj vendit. Lam para vet nga o Gjako. Morët vesh.
Ç'pati llampa? Çu bë llampa? Nuk di ç'pati, ra vetë dhe u. Ra nga xhaku. Hajde që këtë qeqë. Të kam gjanë. Pa të regojnë që këtë qeqës. E kam Gjigjon në lishar se qeqo dhe tundëm. Gjigjon? Po, ata e tundën, Gjigjo i binte defe dhe këndonta. Hajde, Gjigjo, hajde. Po pastaj? Pastaj u ra me asto që bie njëri e bie tjetëre. Një të vajtur jashtë të kutë llamba dhe vu flaka. Mori flak shtëpia. Ka merë dhe një gjë tjetër qeqo. Pa? Ka ra apoturet e tua me thupër. Ja. Po, ja, kështu, bjeri njëri e bjeri tjetëri. Po ti nuk u the që bëni kështu? U thash, për ata nuk më dëgjuan. Po të thoshe prap? 100 euro thash, nuk më dëgjuan. Dhe Gjigjua u porositi të thoni që lampa ra vetë. Mirë. Fajet i ka kjo. Abbas. Që u mësoj të gënjeni. Të urreni qeqe. Të diqni shpinë. Ju të dy merrni thuprat. E si qarë qeqët në rini Gjigjon? Mari, më mbyt, por mos e bë këtë se është gjuna nga Perëndia. Mos, të përgjërohem. Jo me vëmijë, zbrezim në katoj edhe më vrapo, deshe. Dëgjua që thash? Filloni. E po na atëherë. Po ti hanko, ç'bën këtu? Të mora vesh. Bëj shilikun son këtu ja.
Qeqo. Të mungoj 2 kokë. Ku i ke mbjellë? I ke gjejo se shkojmë mbytu. Pika! Pika! Po i si u që me gjeti. Po i si u që me gjeti. Ku i ka kullotur sot? Bravo, Bill. Bravo, Bogë. Pse o Bill? Pse e bëre këtë? Mos të thash me të vërtet. O, e vla. Pse ma përvëllove shpirtin? Pse më vrave? Qishte kjo që bëre? Nuk të erdi keq për vete. Nuk të erdi keq për mua. Si do dalë për para njerëzve. Apo për këtë e bërë. Këtë e bërë. Të më dënoje. Vrave veten të më turpëroje. Të më shkatëroje. Pse? Më thuaj pse? Për 2 pëllëm që të kam dhënë? Edhe mua më ka raun njësoj. Për të mirë kam menduar. Anë të zënqa. Anë të zënqa. Hape dërë mërë zagar! Hape dërë qenë! Hape se do të thyej! Erda! Djali, ku është djali?
Çka ndodhur? Ku është djali ku e ke futur nxire? Abbas qetësohu. Çka ndodhur? Ajo që gatove zotrote ka ndodhur. Djali është këtu në shtëpinë tënde nxire. Si rri mendjes Abbas, se ngritë fshatin në këmbë. Gjoleka nuk është kthyer në shtëpi, ai është këtu në shtëpinë tënde nxire. Urdhëroj gje. Ku e ke futur, mor katil? Ku e ke fshehur, marmut? Ku e ke dërguar? Mu trego se do të vras. Atje. Të erdhi fundi, mor qen. Abbas! Abbas! Greu. Lëre më njën sidrën. Më thuaj si është puna dhe hajtë kërkojmë djalin se këtë erët më duhet. Më munde. Më përshtrove. Më vrave. Nga Gjoleka, të pa ta thënë që do të bëhet i gjallë. Do na qerasësh,